mbledhje e kryesisë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim, në të cilën janë ftuar edhe deputetët e partisë në Parlamentin Republikan, në të cilën do të diskutohet mbi dokumentet të cilët janë nxjerrë nga takimet e deritanishme të grupeve të punës ndërmjet dy partive politike. Siç e dini, grupet e punës kanë punuar dhe kanë parafruar shumë qëndrime, në ndërkohë natyrisht dje ose mbrëm kryetari Ahmeti kishte takim në nivel liderësh ku janë të i kaluar edhe disa dallime, me çka janë plotësuar kushtet që kryesia qendrore mund të shqyrton këto dokumente ashtu siç kishim theksuar më herët, ashtu siç kemi bërë edhe në fazën e parë gjatë shqyrtimit të opcionit të parë, kur kryesia qendrore do shqyrton dokumente të harmonizuar ndërmjet grupeve punës në nivel të ekspertëve, por edhe në nivel politik. Ashtu që në këtë moment po fillon shqyrtimi atyre dokumenteve. Sigurisht kjo nuk do të jetë një mbledhje e cila do të përfundon brenda ditës së sotme, do të ketë disa mbledhje me radhë që do të thotë se do të vazhdojmë edhe nesër dhe pikë për pikë do të shqyrtojmë edhe draft ligjin për gjuhën shqipe, por edhe materialet dhe çështjet tjera dhe pastaj do sjellim një vendim.